ka probleme me gjurmimin e gishtit, kalohet në atë që quhet plani B, po ngrihet pikë pyetje përse përket standardit të këtij plani B. Atë edhe kjo është një çështje e diskutueshme. Unë nga informacioni që kam, që është informacion kryesisht në media, di që në gjithë Shqipërinë ditën e zgjedhjeve diku në 100 qendra votimi nuk është arritur të funksiononte identifikimi biometrik, jo për shkak të mungesës vullnetit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, po për shkak të mosgjetjes operatorëve në këto qendra votimi. Dhe kjo ka sjellë si pasojë mos përdorimin e këtyre pajisjeve dhe votimin si pas... Po në këto që vë është e pa mundur që të bëhet kryqëzimi, për shembull, i dhënave. Po, për këto qendra votimi është e pa mundur që të kryet kryqëzimi i dhënave. Kjo dihet sepse janë vetëm në shkrimet e zgjedhjeve. Nëse ka pretendime, pretendimet mund të vijnë vetëm bazë në shkrimesh, apo nëse subjekti zgjedhor ka dyshime që është votuar në emër të personave që nuk kanë qenë në Shqipëri atë ditë, kjo mund të vërtetohet nëpërmjet kryqëzimit me dhënat e sistemit TIMS. Po, e qartë. Ndërkohë, duke ndalur pak te faza e ankimimit, e cila përfundon është deri të dielën apo jo? Të hënën përfundon afati zyrtarisht, në mos gabon. Po, të hënën është afati zyrtar, meqense afati 5 ditor bie ditë dyshimi dhe është hyrë për ditën e hënë e punës të pasardhës. Dakor, sa e rëndësishme është, kjo fazë kur kemi parasysh të gjitha akuzat që bëhen publikisht nga partitë të ndryshme politike, nuk po futem në detaje sërish për të mos bërë atë çfarë edhe ju that, pra për të mos paragjykuar këtë proces. Por, në parim, sa e rëndësishëm është dhe çfarë parashikon kodi elektoral për ankimimin? Pra, çfarë merren si prova? Ka specifikime? Nuk ka specifikime në lidhje me provat. Ajo që kodi elektoral sankcionon është që subjektet zgjedhore kanë 5 ditë afat nga momenti që Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve certifikon rezultatin, është ky afat që përfundon ditën e hënë, pra të gjithë subjektet zgjedhore kanë afat deri ditën e hënë për të ankimuar vendimarrjet e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për secilin qark që kanë bënë me tabela.